Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradina i bën thirrje kryeministrit aktual Albin Kurti që të mos ulet në tryezën e dialogut me Serbinë pa përfaqësues të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas Haradina i shëbat mbështesin pa ekuivok pavarësinë e Kosovës, ndërkohë që Bashkimi Evropian është i përçarë në këtë drejtim, pasi 5 shtete anëtare ende nuk e njohin Kosovën si shtet të pavarur. Duhet me ftu Amerikën tavolinë çështash, edhe mos me ecë përpara në dialog pa Amerikën. Dihet mirë fillë se BE-ja nuk është aq unike, ata vetvetjevi janë heterogjen pra, edhe kanë mendime të ndryshme për tema, ndryshme ka plot raste kur në BE nuk arrihet një pajtim si rasti për njohen për Kosovën, kemi 5 vende që ende se kanë njoft Kosovën. Po është ditur se dy përfaqësues të lartë BE-s që ju është bësue çështja e dialogut Kosovë-Serbi ose arritjes marrëveshjes për njohje reciproke Kosovë-Serbi vinë nga dy vende jonjose. Ramush Haradina e shpreh gjithashtu se Kosova nuk mund të pranojë mini Schengenin, pa pasur më parë njohje reciproke si shtet i pavarur nga Serbia. Përderisa Serbia është na ka njohë, është një situatë jo e drejtë për Kosovën, pra Kosova vetë në pozitë pa barabartë me vendet tjera të rajonit të ashtu quajtur mini Schengen. Pra përbindjen time, radha e punëve duhet jetë njohja reciproke Kosovë-Serbi e pastaj edhe mini Schengeni. Ish kreu i ekzekutivit në Kosovë komenton edhe punën e qeverisë Kurti në 100 ditët e para të saj, duke kritikuar veçanërisht masat e marra për përballimin e krizës ekonomike që po kalon vendi për shkak të COVID-19. Ekonomia ka pshu do më të maja për shkak të pandemisë, edhe në Kosovë situata ekonomike nuk është e lehtë, e pra do një fokusim në ekonomi, në vlerën e shtuame, në ngjitje ekonomike. Zoti Kurti edhe subjekti politik që udhëheq ai. Kreu i AK-s foli edhe për zgjedhjen e Memdi Kresnishit në krye të PDK-s, duke u shprehur se kjo do t'i shërbej forcimin të opozitës në parlament. Ndërkohë, Haradina i deklaroi se me kryeministrin shqiptar Edi Ramën nuk ka komunikim. Dëshimi për të udhëhequr me PDK-n është dhënë zotit Memdi Kresnishi. Unë besoj që ai do ta bëjë një punë të mirë, edhe eura i për marrjen e veshimit. Jam i bindur që bashkëpunimi ynë, pra me PDK-n, me zotin Krasniqi, pastaj me LDK-n, me zotin Abdigjiko, do të vazhdojnë. Personalisht nuk kanë ndonjë komunikim me kryeministrin, zotin Rama. Këto deklarata Ramush Haradina i bëri nga qyteti Durrësit, ku ishte i pranishëm në inaugurimin e një resorti turistik në Gjirin e Lalësit. Me këtë rast, Haradina i pati edhe një thirrje për bashkëdhetarët në Kosovë e Maqedoni, por edhe në diaspor, që pushimet e verës t'i kalojnë në bregdetin shqiptar.